Dhe kujt dedikohet ky libër? Po, i dedikohet femnave të botës të cilat më kanë inspirue mua, artiste, filozofe, politikane, shkencëtare, do më thonë... Po, a ke një grua të zemrës të ndi që ndërshta? Po, ka plota, për shembull... Po, për shembull, ka plot aktore filmi si na kanë inspiru, ka personaje femna politike si ka qenë Indira Gandhi, Margaret Thatcher, Golda Meir. Sharon Stone e pashun. Po, po, Sharon Stone është aktore si na ka frimzua. Po, na ka frimzua dhe edhe nga cmua. Basic Instinct, sigurisht? Nuk besoj se ka lënë njëri. Me Basic Instinct. E po ke film tjetër preferuar nga inspiruar. Me Basic Instinct edhe Casino i Martin Scorsese, s'ka qenë fascinante. Po, atëre ki plot, Michelle Pfeiffer, Greta Garbo, Ava Gardneri, Sofia Loreni, Brigitte Bardot. Po, ndonjë grua e cila nuk është e famshme, pra nuk njihet nga gjithë, po që për ty ka qenë, ka pasur një komunikim dhe ka lënë një mbres, një shenjë, shumë të rëndësishme në jetën tënde. Po, ato janë gratë më anonime, janë ato të jetë stime. A ka ndonjë grua anonime aty dhe ndoshta na tregosh të historinë e saj, si e ke njohur, se ke vendosur ta përfshish në libër. Po, ka edhe disa gra anonime, si e vizitojnë këtë libër, që kanë qenë qoqrume me mua, kështu, e të cilat mua më kanë prek emocionalisht e shpirtnisht në një moment saktur, e nuk kanë qenë të famshme, po kanë qenë persona si mua më kanë interesua për kuriositetin e tyne, për etjen e tyne, për art, për kultur, për një anë autodidakte, për një pasion si kanë pasë njëtë dhe kom do me to, për shemblë. E do më thonë, më varët, do më thonë, nuk është parakusht me qeni famshë me njoftën. Mund tjetë... Për qenë pjesë e libri të në të dashurisë, apo jo? Po, janë pjesë e libri tim dashurisë, femnat e njohën edhe të pa njohën, anonime, absolutisht.